ndërmjetës, ndërmjet qeverisë dhe universitetit. Ky organ e ka buxhetin që i andan qeveria. Pastaj qeveria largohet. Dhe pastaj është një formulë se si ky organ shpërndan parat tek universitetet. Për shembull, studentët e shkencave dhe të inxhinieringut ka nevojë më shumë para për studentë sepse ju duan laboratore dhe sepse ju duan grupe më të vogla të tjera të tjera. Pra nëse studioni juridikun ose letërsin, nuk keni nevojë për shumë para. Dhe është gjithmonë formula, dhe të gjithë dakordohen për formulat. Nuk ka tjetër argumenti. Por pikëvështrimi kryesor është që nuk ka lidhje të drejtë për drejtë ndërmjet universitetit dhe qeverisë. Nuk bisedojnë, duhet të me menaxhmentin, natyrisht ata. Bisedojnë për vitorë të ndryshme, gjërat të ndryshme, por përsa i përket emrimeve, nuk ka kurfar lidhje. A mund të ndihmoj Izraeli në këtë rast dhe si Kosova, të dojë të shikon të Izraelin si tregim suksesi për të avancuar sistemin arsimor. A mund të mësoj Kosova nga shteti Izraelit? Absolutisht. Shteti Izraelit është mëse i gatshëm për të bashkëpunuar me shumë vende përfshirë Kosovën. Kemi një ambasador këto zonjë. Ajo ka qenë me mua disa ditë dhe ajo është kontakti. Po ashtu, personi që më ka sjellë këtu, David Umil Klein, është një kontakt shumë i mirë, ka kontakt drejt për drejt me mua në Austri e tjera të tjera. Pra, keni kontaktet. E vetëmja që duhet të bëni është që duhet të keni roten. Për kufizoni, ju vetë çfarë doni. Bëjeni një fjali, e dua këtë. Pastaj, me thirrni ose thirrni Davidin ose ambasadoren, si mund të më ndihmoni të zgjidhi këtë problem. Por problemi nuk është një tregim i plot, por vetëm tre rreshta. Përkufizojeni, pra ju vetë do ta përkufizoni në vetvete e pastaj mund të na paraqesni edhe neve. Jemi të gatshëm të ndihmojmë, do të jetë nderi joni. Ministria e Arsimit, po, disa prej zyrtarëve tuaj kanë marrë pjesë në fjalimin tim dhe ata më kanë dërruar të tjera, por askush nuk ka ardhur tek unë dhe më ka thënë, do të doja që ju të më ndihmoni mua të bëj ABC. Askush nuk e ka bërë këtë. Pra, ju takon juve. Keni fituar çmimin e Nobelit në vitin 2011, apo jo? Po, mire keni. Kanë zbuluar kvazikristalet, po. Si mund ta sqaroni me fjalë të thjeshta për shikuesit tanë? Kristalet, pra në përgjithësi, janë një material i ngurtë ku atome aty janë të renditur. Ka renditje në atom.